Përshëndetje shikues të nderuar, jemi me emision Muhabet me Arditin në mediumin Fol Drejt. Ku e kemi Hoxhën Muhamet Dermokun, me të cilin do të flasim për muajin e bekuar të Ramazanit. Hoxh, falënderit që erdhe në studio. Më ndër shofshi, falënderit për ju për ftesën. Hoxh, po duam të fillu për rëndësinë e Ramazanit. Shumë prej besimtarë dhe thuaj se krejt besoj që e dinë rëndësinë, po nuk është gabim me ricek për që e neglizhojnë në cila është rëndësia e Ramazanit në Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ramazani uh, është një muaj uh, në kalendarin uh, hënor. Uh, nuk është shumë specifik në renditje, është muaji i 9. As nuk fillohet viti me të, as nuk mbaron me të. Një gjë tjetër ka qenë shumë e njohur te arabët edhe para islamit, e cila ka konfirmuar islamin. Kan pas 4 muaj, muaj të paqes janë quajtur ose muaj të shenjtë. që edhe nëse kanë pas ndonjë konflikt fisë ndërmjet vete, në këta 4 muaj e, është respektuar në mënyrë masovike për pra, të gjithë pra armpushimi dhe janë quajtur muaj të shenjtë. ë uh, Çështë interesante Ramazani as këtu nuk bën pjesë nuk është pra prej atyre 4 muajve të shejt që quhën, ata janë muaj Rejab, që është muaj 7, pas janë muaj Dhul Kade, ose Dhul Kede është muaj i një mlet kë, muaj i Dhul Hidje i 12, mleti, dhe muaj i Muharrem është muaj i par, që qëllim shumë e themi i kështu, e, që këta 3 muaj tjerë janë të lidhun, kjo Rejab i mbetet në vetë, vetëm një muaj. Pra Ramazani nuk është ajmoj ku njerëzit kanë pasat e, pashen dhe mos luftën. Ramazani në e, kalimin e me kalimin e kohës pra e, e merr rëndësinë dhe peshën e vet pikërisht për një ngjarje shumë madhore që ka ndodhur kur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i ndodh zbritja e Kuranit respektivisht fillon të shpallet pejgamberi Qështja e delegimit të pejgamberve është e njoftën ndër njerëzit, edhe në atë kohë, në atë botë, pra njerëzit kanë ditë se popoj të caktuar kanë pasë, profet kanë pasë, pejgamber, edhe kjo e, ka qarkullu në mesin e tyre, është njoftën në mesin e tyre, e, sepse, si shtëtë Allahu në Kur'an, wa in min ummetin illa khala fiha në dhirë, nuk ka pasë ndër një komunitet, ndër një popullë, që nuk i është dërguar ndo një e, pegamber. Kësë i sojë pra, dërgjimi pegamberve ka qenë i një dhe e, në këtë rast do të ndodhë ajo që është më veçanta që do të dërgohet një pejgamber për i pejgamberve të veçant, të rol, që njëhen si pejgamber të mdhenjë u lulazmi. Pra kanë qenë dherë në të ku katër të tilë, i pesti akoma nuk kishte dërguar këta ma vonë do të njihen si të tillë pra me këtë epitet. Pastaj letë që është për i pejgamberëve të mëdhej, po është për i pejgamberëve që do të zbritet libër. Që do të thotë jo çdo njëri prej tyre ka pas libra të shpalluna. ë për librave që janë të njoftuna është te vrati që i është zbritur Musa i tali Zeburi që i është zbritur Davudit tali selam edhe Injili që është zbritur Isa i tali eh pra që pejgamber Muhammedi sallallahu alaihi wasallam do të pajiset, do të e, begatohet me zbritjen e librit më të fuqishëm, pra Kur'anit. Kur e them më të fuqishëm, jo pse tash ne jemi komunitet musliman dhe e bëjmë më të fuqishëm më, më të dashur, më të mirë, më të lavdruar, por për faktin se Kur'ani është kompletues i të gjitha tyre shpalljeve, në fakt Kurani përmban gjithë ata libra dhe ka dhe diçka që është shtesë si libri i fundit, si komunikata revelata e shpallun për Zotit e fundit, pra e, e, për pegamberin për ashtu të fundit që njëhet si vullaj pegamberis. E tërë kënë gjari, pra ka ndodhë në Ramazan. Dhe Allahu, kur e thët, pra, inna enzëllnahu fi lejletil qadr, ne e, kuranin e kemi zbrit në natën e kadrit e nata e kadrit dihet se është në Ramazan. Pastaj ajeti Kur'anit që e bën madhështore, "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran." muaj i Ramazanit është ai në të cilin zbriti Kur'ani. Pra ne e, si komunitet musliman e njohim si muaj të xherimit është e vërtetë. Është e vërtetë se ky adhurim specifik është pikërisht në Ramazan do të ndodh, edhe pse në fillim nuk ka qenë Ramazani. Pra në fillim është bërë obligim agjerimi, por jo, jo Ramazanit. Si që thotë Allahu, e jamen ma du disa ditë të caktuara. E, me zbritjen e këtia jetë që e citoa më herët, pra Allahu të regonë se muaj Ramazanit është muaj ku ka zbrit Kurani. Pra, e, veqëria e këti muaj është zbritja Kurani. E, kush ndodhët pra në këtë muaj, atër këtë le të agjeroj, pa përja shtim të asë një dite. Pra, ne mund të agjerojmë në gjdo muaj, por e, nuk bën të agjerojmë tërë një muaj, asë një herë, që uftaj edhe muaj i Shaban, që uftaj edhe ndonjë muaj tjetër. E, nërka që Ramazan e kundërta, nëse kemë shëndetin dhe nuk kemë ndonjë problem, nuk bën që të mos agjerojmë ndonjë ditë. Pra nuk bën që ndonjë ditë prej tyre të, të jemë mos agjeru ose që ham e hamë atë ditë. E tërë kjo është se Allahu ka specifiku pra obligimin agjerimit që do të ndodhë, që ju si besimtarë do ta bëni algjerimin, do ta bëni sepse kanë bërë edhe popujt para jush, nuk jeni të diskriminuar me këtë detyr, pra këtë detyr kanë bërë edhe të tjerët. Kjo mënyrë e adhurimit sjell te ju devotshmëri, që do ta bëni në ditë të caktuara, pra kjo ka qenë gjeneza e e tregimit e narracionit të agjerimit e për ne si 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 ummet, si mirëpo me zbritjen e këtij ajeti atë specifikohet qartë dhe në njërë të prerë dhe ajo është Ramazani që ju duhet të agjeroni e pse Ramazani, pra nuk flitet për Ramazanin e, si muaj i agjerimit fillimisht, por flitet si muaj i zbritjes së kuranit, e që i bie nëse mund të themi, ne veqojmë me këtë i badetin e agjerimit këtë muaj për shkak që është vequar me zbritjen e kuranit Në në ajetin ku obligohet muslimoni me agjeruë thuhet se sikur ata që ishin para jush, që kanë xheruar dha ata më herët. Në këtë kontekst, ë, do të thotë xherimi ka ekzistuar te popujt e, e mëhershëm para ardhes së Islamit. Sona njofton Islami, a ka qenë në gjashëm, a ka qenë në njëjtë, a ka qenë agjerim më ndryshe. ë, nuk janë të detajuara ë mënyrat, detet dhe kohët dhe periudhat e agjerimit, pra kanë xheruar një javë po, një muaj apo më shumë dhe nuk është e njoftën sa kanë agjeruar e, në intervalin kohor pra të ditës, që është e njoftën me të këne preagjimit të djellit dhe në përndimin e ti, si kurse edhe nuk është e, e njoftën mënyra njëra agjerimit a kanë agjeruar me e, mos ushqim të plot, apo dishka të nëgjashme, edhe pse djetarët spesifikojnë se mos ushqimi në periudhën e intervalin e agjerimit ka qenë e, i njëjtë, pra sikur që e kemi edhe ne. E, kanë agjeruar popojt, pra e, zotit dhe në mësë ata edhe kanë jetu më gjatë, ndoshtë edhe për këtë, si cili ka spe, specifikat e veta, kanë mund të agjerojnë varsisht edhe prej mënyrës e të jetuarit, zotit nuk i garkon njerëzit për të i mundësive të, të, tyre, por e, kur vjen e, koha për e, popullin e eh, Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që na trasë në pitim i popullit, se në atë kontekst nuk ka i popull, ai ka i met. Pse e bëjmë këtë dallim? Sepse nuk ka qenë eh, e, ta, themi kështu pejgamber eh, provincial, nuk ka qenë lokal. Për për lokal, për një vend, për një komunitet, për një mes të caktuar, sikur që kanë qenë pejgamberët e tjerë. Ëh, eh, pra secili si ka qenë kanë dolur pra në një periudhë kohore të janë dy pejgamber e tre pejgamber që i specifikon Kurani për këtyre që u adim biografit. Pra, uh, jan, janë janë shumë të mundshme që dikush e ka kryer këtë detyrë në një popull, dikush në popullin tjetër dhe këta kanë jetuar në të njëjtën kohë, por komunikimi i popujve uh, ka qenë më më i vështirë në atë kuptimin e toka është e njëjtë, kilometrat katrori ka të njëjtë ato që i ka pas dhe njerëzit kanë jetuar në vende të ndryshme, por udhtimi, bartja, trans, transporti e, tek popujt nuk ka qenë i lehtë, kështu që secili si është dashur të ketë një e, një qendër të vetën për atë komunikimit, E, e kështu që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk, nuk ka qenë të themi i popullit të tij, pejgamber i popullit të tij, por ka qenë pejgamber i krijtë njerëzimit madje edhe për të kësaj i, i krijt krijesave që quhen njerëz dhe gjendë edhe edhe komuniteti i gjendëve ë e ka post për detyrë sikur komuniteti i njerëzve që ta njohë këtë pejgamber. E njeh kush e njeh, e beson kush e beson, atëherë dhe sot dhe ai prometet pejgamber edhe për së në kuptimin ë ne sigur që është çështja jonë muslimanëve, sikur që është pra vendi jonë Evropa, e Ballkani, e, e Kosovës këtë rast, pra ose të, të rreth shqiptar si ku do të jetë, sikur që është koha e, kur jetojmë të pranim në postmodern dhe ai ka jetuar në mesjet, jetë, ne megjithatë pra nuk kem pejgamber tjetër dhe nuk kërkojmë ta ndjekim ndonjë pejgamber tjetër, një profet tjetër, pra për ne mbetet ai është profeti i fundit i kret atyre njerëzve që kanë jetuar në kohën e tij, por dhe i kret njerëzve që jetojnë pas kohës ti, pas dekjes ti, sepse është vula e pejgamberve, respektivisht fundi i pejgamberis. Dhe kjo i bje se kur është shpal për ne agjerimi, Allahu vetëm na të regon e, si tërsi, se edhe të tjerët kanë në agjeru. Dhe si kur na, na thuhët në, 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 këtë përmbajtje, kushtimisht a themit, oh. zoti kjo nuk, nuk mund të imaginohet, por zoti nuk gabonë por sikur të ishte një projekt që në ka dështu të popujt e tjere, sigurisht që zdo të aprovënim edhe të ky popull të manifestoj i njëti. Pra, ju e dini, nëse një liber i caktuar në shkolla, por shanën ka dalë jo efektiv, a i eliminot, heket për planit dhe programit, mundod njëse një lënd e caktuar, shihet se nuk kemi nevoj për te, por shanën të kaluarën, lënda sociologjisë është mësu si ideologië, e marksizëm pra është quajtur. Dhe është pa po arsyeshme që të eliminohet ai lëndë se ka ra ky sistem komplet dhe nuk është valid për kohën e, e demokracisë dhe imperializmit. Me fjalë të tjera, e, po agjerimi diçka që nuk i vjen këtij komuniteti, këtij umeti, Zoti nuk do të na ngarkonte, por sikur na thot, pra ka qenë i mirë dhe efektiv për ta, do të jetë edhe për juve obligim hudso janë harru praktikat, traditat, profetiket, dhe sunetet, në agjerim, dhe thonë. A është agjerim i furma e njajtë, dhe thonë, jo në abstenim të shqimit edhe pires, po të sunetet të tira që i ka praktiku profeti? E, kjo për është shumë, e, shumë me vend, shumë, e nevojshme që e, ta kemi të qartë. Neve në dështë ta nga njëherë në duken gjanat që e, na jem perfekt na jemi ai ummeti i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam si në dukje, si në ecje, si në qëndrim, si në jetes, si në edhe si në adhurim. ë do të thënë ë gjenerata e parë pasi ka vdek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam quhen tabin. Pra ata që janë muslimanë por që nuk e kanë takuar vetë fizikisht gjallë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Për tyre ka për tabinëve të, të hershëm, që janë e, të vjetër sa vetë sahabët, por që nuk kanë jetu në advent, por nuk e kanë pa. Janë thjeshtë, sikur me thonë, generata atyre, e, ka pas për i tabenime që kanë thonë, e, kjo namazë jo nuk i përndjanë farë, heqë namazit të e, e, profetit dhe shokëve ti. Qëfar gajle kanë pas, se kanë mendu që e, e, vërtet kanë ndryshu, në një drastike gjërat sa edhe vetë i badetin do ka marrë formë tjetër. E, nëse ata kanë pasë këtë gajle, imagina e, namazën jonë për shamu, po për, e marrë si të përde që më talëm a gjërimin një, e, duket ndoshta krejtësisht ndryshe prej namazit të tyre. Pse krejtësisht ndryshe? Po imagina kostumet tonë, të esha tonë, imagina gjami tonë, të pia tonë, imagina në vetë kemi ndryshime, në para 20 vjetë në dimër, kur ke keshku me falë një namaz, jemë përgatitë si kur me, me shku në malë, në kuptimin më vesh me tesha trasha, se para 20 vjetë, e para 15 vjetë, e para 10 vjetë, në shumicën absolute të gjamive të Kosovës, nuk ke pas ujtë në zetë për me marë Sot e, mund t'jen shumë të ralla rastet e dhe në ndonjë fshatë, ku nuk falen e, namazet ditore. Ku do që falen namazet ditore ka ngrohje, ku do që falë namaz në ditorë ka e, ujtë ngrotë për e, me marë abdes ka banjo të mira. Rjedhimesh kushtet janë kritësisht në dhe ne kemë edhe një farë komoditetin në shtë të mandryshe. Ka gjamija që tashpë kanë bëfete tyre, kafiterit e tyre. Nuk u imaginohet për shamull të sahabi ju dhe të nga neve se ne shkujmë gjami dhe pim kafe. Ndështë ta shumë kjo nuk është e njëfshme në vendin tonë këtu në Kosovë, por shehet diasporën tonë shqiptare në vëpërrendim. Ata në gjami e kanë jetën, e, në fakt, e, jo vetëm me shku me fa një namaz, por edhe të i përntakimet, edhe krynë edhe të pamet aty, ata pinë edhe kafe, hanë edhe ushqime, edhe ndonjë darkë, ndonjë iftarë, e tjera, tjera, pra mund duke që e, është shëndru në diska tjetër, por e, për mos me pas nëjë këtë frikë, për shumë i badetit namazin këtë rast, që e morëm sh si për dëshëm, por dha gjerimi është ruajtur në originalitet. Djetarët e kanë e, specifikuar. Shka është a gjerimi? është abstenim i tërsishëm nga ushqimi dhe pijet e, prej agjimit e deri në mbremje. Që i bje, kë uj që tash e, pas iftarit, e, për mua është i lejuar, unë e konsumoj, bismillah, para 3-4 orës kam guxuar ta bëj këtë. Pse? Arsyeja është shumë e thjeshtë, sepse kemi qenë në intervalin kohor kur e lejuara ka qenë ndaluar. Në këtë rast ushqimi nuk ka mund të konsumohet e, gjatë atij orari. Qysh ka agjëru dikush para 200 vjetë? Njëjtë ka agjëru. Ne i kemi ndoshta ndryshimet në aspektin e, e, komoditetit, e, e syfyrit, e bolshmërisë për shembull ka qenë e njohshme në kohën e tmarrshme që njerëzit e kanë humbur pesh në e, Ramazan në të kundërtën e kim tash. ë intervali është i shkurt kohor, sidomos ë deri para këtij viti dhe disa viteve e kishim ditën e gjatë, gjatë gushtit ë korrikut, çershorit me tekst veçantë fundi çershorit dhe korriku, dita 17 orë gjys ka qenë. Do të thonë vetëm 6 orë gjys kemi pas mundësi të ushqejmë, por ushqimi në ditët e sotme është as kalorik dhe ne gjithë ato ushqime që nuk i kemi konsumuar gjatë ditës nuk e kemi lënë veten keq gjatë natës. Për shembull nuk kemi thonë ë kam hunger pite në iftar dhe tash nuk kam nevojë për ndonjë ëmbëlsirë se jo. Ne kemi fillu me kafën që se kemi pi ditën, kemi pi qajnë që kemi pi pas darkës, edhe jashtë Ramazanit kemi e, hëngër pëmët, e njëta që i kemi hëngër edhe jashtë kohës së Ramazan, me fjallë tjera, gjitha të ushime thuj se i konsumojnë madje edhe e, lutim vetën pak ma mirë. Këtë lojë a gjerimin në këtë aspekt ndryshon nga pak. E them se me pru dikon për i generatët e hershme, thotë, ju pas një hotel jetën, ju pas një e, si, si, si në pushime të tjujat verore ose dimrore, që shkoni përqev dikon Ramazanin, e, pra kuptim është jeshi, dhe e, fatkesish shpesher, sidomos në vendet arabe, në Ramazan janë shumë të njëfsh me në emisionet e programit të në televizion, emisionet për përgatitit ushimeve, që do të të, të e, sikur bëhet që për Ramazan ja vlen të shpenzojnë pak më tepër, e që rrjedhimisht në fund të Ramazan në me 2-3 kg më shumë dështë ta. kjo është ta ndryshimi që, që e bën të veten, E, pastaj ne nuk e lodhim vetem me punë të rënda në Ramazan, derisa so sahabët edhe luftra kanë bërë. Lufta e Bedri që është e njohur më kanë ndodhur në Ramazan, shëlniimi me që i kanë ndodhur në Ramazan ka pasur lufta tjera që kanë ndodhur ose ekspedita në Ramazan, e muslasum mas vdekje su pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E shikuar pe këtij prizmit Del që kemi ndryshime. Kemi ndryshime edhe në një çështje tjetër, cila është e, ata kanë agjëru e, me gjitha gjymtyrët e tyre, kanë agjëru dhe me gjuhën. Ne këtu e, sigur kemi pak ngjeci. ë jemi në gjendë të vazhdojmë jetën njëjt jetë, rëndon normale, e, bëjmë biseda për të tjerë të lidi, pa lidi, bëjmë gjibet që e që, që në gjuhën fetare, e, e që ata për shamë në Ramazan kanë pasë shumë e, kujdes që kjo mos të ndodhë, sepse agjerimi nuk prishet vetëm me ujnë dhe edhe bukën që mund të hajmë gjatë ditës, por prishet në kuptimin zbehet edhe prej me fjalë të kota, edhe me fjalë pa edhe me spekulime, edhe me shpifje, edhe me e insinuata që mund të krijojmë për dikën në momente të caktuara, kështu që i bie se e agjërimi i tyre ka qenë më i kompletuar me tekst të veçantë çësia me Kur'anin. Çësia me Kur'anin pra jo rastësisht u quajtur muaji i Kuranit se ata kanë pas ë një specifikë leximin e Kuranit, jo vetëm në Ramazan, por në Ramazan në specifike. Është shumuar e, koha e leximit të ti tij dhe përkushtimit me te, e marad. Një dalim, hua të vlira ku, që për e kështu me radhë. Ne dallim hoje shtatë të vlera kohës, se vetë për mënen, ë më herët u vlerësua pak më shumë, tash po mënoj që rrjetet sociale këtu po e e zhvlefcojnë kohën për me konë njëri produktiv në Ramazan shambullë kër i kime andëveç të iftari, të hënë rrete sociale që me kalu kuha ma shpejt. Që ka i inkurajani të rritë në qitë pikë të vlera kohës? Saj për këtë kohës dhe shfëzimin saj në fakt është më katë në ashtë ta, ta lokalizojme të me Ramazanë, se ne kemi 11 muaj, se në fundja nuk përna vynë, neve t'jemë perfekt në Ramazanë, e hishë korrekt jashtë Ramazanit. E, pra është të vërtet që, e vërtetë që me Ramazanin është mirë ta ta një çasi kështu. Ramazani është një kopsht, Ramazani është një panajër ku mund të fitohet shumë dhe nuk zgjat shumë. Ramazani është e, ta themi në mënyrë edhe më thjesht, në të kaluarën e ditës e pazarit në qytetin ku ke Të gjitha produktet e tua bujqësore që i ke përgatitur ë brenda javës nuk e mund të plasosh në treg është tani ditën e tregut të pazarit që ka qenë e, e mundshme dhe e kundërta pra e, edhe ai që ka dashur të bëjë tregti ë është dashur të i pres ata shumë e, e, mirë dhe të shumë që mund të sjellin fitime më, më të mëdha me shembull pra ë sikur vendin ton kreet bizneset që lidhen me dasmën butiku sallat e dasmave e frizerët, pastaj lloj lloj zbukurimi i, i tavolinave, i veturave, i vetura llogarit, vetura limuzin, një muaj tjetër nuk shfrytëzohet, bile është problem t'ia ja gjesh një parking të mirë, për shkak të disa rasteve që mund ta marr me qerat vetur të gjatë, pra në dasëm, dikush e mbanë, si kur kombanjen për të kur vetëm në muajnë korek drithrat grurin. Kështu që e, a mund të imaginohet a që ka butik ta mërë pushimin në korek dhe thot këtë muaj duhet të shkoj dikun e, në ndë një bregdet mirë. Asë si. Atë muaj e ka aj muaj të punës. Ma dje, plët për tyre, po, po t'i pësësh, se për salat e dasmame nuk ke nevoj t'i pësësh, sa ja duket, atë e të mbyllur atë tërsesht gjatë tër vitit, e ky butiku mund të jetë i hapur, do të do të ishte premi nëse në dhjetor ose janar arrim pas një muaj të begat deri dikun, që qiron puntorin, rrymën, tatimin të mund të paguajmë për vitin. Për ndryshe pra, fitim fitim është ajo i verës. E ai pra, a mund të imagjinohet që ti gjatë verës atë të angazhosh me diçka tjetër nëse ai aty e ka momentin e fitimit. Ramazani shumë i, i ngjashëm lloj tillë e nëse ti mendon se ky muaj duhet të jetë shumë i rëndomt në jetën tënde të përditshme, atër gatishmëria jote për të përfituar për prej këtij muaj nuk është e, serioze, nuk është e mirë. Nuk them që nuk të bëhet kabulla xhelimi, por ë kjo është shumë e thjesht, sikur dikush kur del në në pazar, njëri ka bu 10000 euro e, pazar ditor, tjetri 8000, tjetri 5000, tjetri një mi edhe tjetëri me 200, thotë edhe për mu mirë të ka dalë. Po ka dalë, po që kjo nuk mund të ndërtoj shtëpi. Kjo mund të bat i dalë, shkoj, për veti. Pra në gjennet neve në vynë se jetë është të gjatë. Në vynë e, për ahiret shumë a shumë se vape. Andaj, e, nuk është mirë që në Ramazan ne dalim, mos me lonë portal pa lecu, mos me lonë informat të pa pas në mendje, mos me lonë ndeshet futbolit pa për cilë, e pra sikur jashtë Ramazanit. E as më tepër kur ndonjë ngjarje e tillë mund ta prish edhe ibadetin specifik të Ramazanit ky tjetri që është teravia. Pse nuk shkon teravisë, sonte është një ndeshje interesante e Ligës së Kampionëve. Tash e kemi fazën e, pak më më të hershme duket e, këto 16 ekipe që luftojnë por por kur ishte për shembull çerek finalja, gjysmë finalja, të vinë të keshë, kur një djallë nuk është në gjendje të shkon të falë të ravinë, sepse e ka jetike, apo të apjusë është tash, për shamull, për vitin 2020 ose 19 për marë para pandemis, kush ka qenë kampion që e patelonat të ravinë, nuk i kujtohet, as kush ka lujtë në finale. Për qa që ka qenë në rëndësish e pjesë, e ka pas një dëshirë të asajnate, një, një të quaj anim të ekipeve, por Sevapi është që betet, ajo ndeshja futbolit, e futbollit nuk është që të ka dhënë se Andaj nuk duhet humbet teravia, nuk duhet humbet sevapi i madh për e, jetë të përdeshme, pra ne duhet ka pak të agjerojmë. Unë nuk themë, ju si gazetar për shamlu, se kushtë do që lidhet me jetën publike, e, që ti mbyllë të gjitha portalet edhe e, të ashtë mos interesohet për asë Ramazan. Për kundra zinë Ramazan ka jetë. Asë nuk themë që trektarit të mbyllë lokalet, por të mos jetë fokusi i tij më i madh në Ramazan. Pra të mundohet të ta zbeh punën e vet. Edhe nëse i bie nga pak fitimi, me kusht që ai të arrijë sa më shumë të mira të sevape pra në në Ramazan. Hoxha Ramazani specifikisht i ftori po e lund një rol edhe me bashkuin dy vetë, do të familjarë të mesh. njerëz që nuk ishin ashtu më vjet, po të bëni iftor bashkë, apo e lundon i far roli që më i mojt lidhje të farifisnore më shumë me thon drejtën me mpyt vetëm si teori këtë pyetje e kisha thon kjo është për gabime që i bëjmë në Ramazan pse lidhje të farifisnore ne ti bëjmë në Ramazan kjo është për gabime që i kemi kjo është teori por kur e shoh praktikën te ne këtë që po thua pikërisht kështu është duke ndodhur që e, ne me pasurimin e popullatës të kuletës, me ngritjen e pagave, me daljen prej ati minimumit që quhet bjetes, pro me ble pak mil, e, pak vaj, e, pak kryp, pra këto tashmo edhe me social janë të te kalushme. Edhe vetëm nësi 100 euro keni muaj, mund të blesh ushimin për 2 muaj, 3 muaj, dhe më të saj përket kërinë artikoj bazik, që dje kanë qenë preokupimi i kretë popullatës. Sot ne kemë pasuri, sot kemë kuzhinat të pasura, kemë kuzhinat të shtrejta, e, mirë po bujrum në drejkë dhe në darkë është raluar. Dje kemi shku, kemi nejtë të afërëm të nështëta me ditë, me menetë, si të mos në stilin e dimrit, sot këto janë raluar. E, nëse njerëzit vërtet e shudzojnë rastin dhe kohën. Vetëm në Ramazan dhe nuk mund ta gjejnat pushimin sepse tash shumë prej tyre marrin nga pak pushim për kohën e tyre, për ditën e tyre. Atëherë në mënyrë praktike do të përgjigjesh atë që mirë le të ndodhin këto. Vetëm e vetëm që le të pasurohemi edhe nga lidhjet farefisnore pak më tepër. Ajo që më brengos, më brengos sidomos për gratë të cilat do të detyrohen që të Ramazanin, ndoshta ose gjysmën e Ramazanit, ë të të bëjnë iftare, e iftarët të janë sa të më begatshme, që i bija ajo do të ketë shumë më shumë angazhim. Dhe tjetra, është mirë që këtë çështje në iftare mos ta bëjmë e e çuaj nganjëherë atë shprehjen e futbollit, atë ndeshjen e kthimit. Nëse ti më ke ftu mu, tash edhe un duhet me të ftu ty, që po i bije me 10 familje, ti shkojmë dhe 10 po ato 10 familje ti thim se na kanë thirr. Jo, nuk është kusht nuk është edhe edhe në kuadra të lidh lese luasi lu bil mukafi ka thënë dërguar i dërguari sallallahu alaihi wasallam nuk konsiderohet mbajtës mbajtësi lidhje e farefisnore e familjare ai që numëron kam kon një herë nuk të vin dytën pa marrë nuk nuk konsiderohen me sevap çfarë të thësh dhe... është shumë e shprehën në momentin tonë nëse jam më i lirë në kohë nëse un jam pensionist nëse un jam më i kujdesshëm e, un mund të jem edhe më i devotshëm, un mund të jem edhe në namaz më më i mirë se ti. Edhe në punë tjera, atë pse un nuk po të them ty masi ti fal vetëm farzët, edhe un po i fal vetëm farzët. Jo un i fal edhe sunetet atë. Nëse e, ti nuk fal namaz nafile, un fal ndoshta namaz nafile. Nëse ti jep vetëm zakatin, un mund të jap edhe lëmosh edhe sadaka. E pse un këtu tash, nëse ti se kryen obligimin e vizitës, un të them unë e kryeva obligimin, jo më ti kryej edhe obligimin edhe atë që është vetë e vetëm në uh, e preferueshme. Nëse unë ty të kam të afër, të kam dajt, të kam aq, të kam kushëri, atëherë nuk do ta ta bëjmë këtë. Nuk e thirr ti mua. Nuk është kush si vjet thirrë ti. Dhe nuk është kush qon të thirrë në Ramazan. E rëndësishme është që ti ta kuptosh se nuk kam kooperaci, nuk kam tamashallëk në thirrje. E tjetra është sipas mundësive. Po hoxha edhe të fëmit, dhe më thonë Ramazan, ko ndryshme që shprejnë dëshirë me agjeru, 7, 8, 96, a do të me leju, a do të me mëndovës një pjesë ditës, edhe nonën tjetër të fëmit që tashve që në hinë mu shë për që veç ju bohet o, dhe të rrem, obligem, Ramazone, nëse nuk shprejnë nga dishmeri, që shë janë do me tu dhe që mujnë minë zitë për endrit? Soj përket kësoj pjesës të por, për fëmit e vegjën, e pikrisht kur përmendë e mushat gjashtë atë djeqare, akoma është dita e gjatë që ata të agjerojnë të rdinjën. Pra, atyre mund t'ju ndohë një interval kohor, ose nëse janë prej atyre fëmive që flajnë shumë në mëngjes, gjesë, pra në kuptim, flajnë vonë, po edhe qohën vonë, kanë mësimin pas dite, pra nëse flajnë deri ora një mëlejt azomë, edhe pjesën tjetër e humbë me orarin e mësimit e hum kohën. Ti bie 6 orë gjys diku. I bie, pra nuk nuk është problem, sidomos për këta që i kanë 7, 8, 9 vjeç. Mosha 10 vjeçare duhet me insistuar me agjëru. Sidomos tash e e disa vite që do të vinë të armë, sepse ditën veç e kemi bukur të shkurt. Tash do të, të, të kemi gati se të balancuara ditën dhe natën. Mund të jenë 12 orë ose 13 orë me agjerim e 11 me, me ushim, pra ka kohë të mjaftush me fëmija që të ushet dhe të marë e, nevojët e ti, sidomos po flasë për këta që jënë 10 vjeqarë. Nëse fëmija insiston, nuk është mirë e, të thujim shpirtre, sidomos, kur e shohim që shëndeti i ti ban. e banë. E ka nga njëherë fëmi që e, e themi nga njëherë është hazlik, është i zajft, është i dopt, e ka dëshirën shumë të flakt të agjëroj, por ka shumë nevojë të konsumoj ushqime, vitamina e tjera, atëherë me atë duhet të jemi pak më të ashpër në kuptimin të të themi se të mos agjëroj çdo ditë, të paktën e të mos agjëroj 30 ditë të Ramazanit, por atë dit, e, të agjëroj ndonjë ditë e ndonjë ditë tjetër të aprish. Ndërkësh tek fëmijët që janë në moshë madhore, atëherë ata nuk janë më fëmijë në këtë koncept fetar, e mos flasim pra në këtë rast ata japin logari për vetë vete, kështu që ne do të ju flasim si kur gjdo tjetëri që është i madhë dhe do të amotivojmë. Kjo është ndoshta munges e atyre familje që nuk kanë punu për të moshtë atë dhejtë një mëdhët që ajë pasaj mos të bëj pytje kur vjen mosha 14-15 vjeqë, e, mirë po ka ndonë një neglijim andaj, vjen edhe, edhe kjo pjesa kur tash karkulonaj shumë dhe bëhet sikur kur tjetë më isë mui mjë dë njësë. Në duhet të bëjmë me dije të gjithve, të gjithve, pa preashtem, edhe të vjetrive, edhe burave e grave që janë në mosh të zhvillume, e, nuk ka në histori të njerëzimit, e mos lasëm të këtyre 1400 vjetëve, dikush që ka vdek nga gjërimi. Sa dush anë kohu, gjërimi nuk i kam byt një një një. Kjo është sikur, sikur kur ti mund fut të azon me një loj e, sfiduse që është friksuese për mu, të hypi në anije, të hypi në, në një e, park të rëzekshëm që quhot, çfarë do të më thoshe nëse ti insiston që unë ta provoj atë kur un kam fobi për inalcis, ta zëm ose kam fobi për shpicis ose ngjashme. Ti do ta përdorësh këtë argument. Ai shata që zbritën për Luis, po. Ai ngjall ata, po. Apo jesin kom të veta, po. 3 minuta stres, por është një sfidë që e mund vetën, apo? Po. Dhe un e provoj. Fundja kur e shoh veten se vdiqa në ato momente, se rrosh për inalcis dhe un falimentoha. Kur unë një zo, e lëshoj një zot ë të naltë bërtita, veç kam shliru veten nga ngarkesat, nga stresit, që disa bile shohim shumë të arsyeshme që do bon, të bëjnë lojra tyre të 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 këtyre natyrave të sfidave. Dhe në fund fare del më i kompletu me një vetën që e ke bo një rezik në cilin ke nëjë ciburat, apo edhe këtyret me agjerim du t'jo themi se askush nuk ka vdekë, në ditën e Bajramit gjithë janë krenar që kanë agjëru, në fund të Ramazanit gjithë janë të penduar që nuk e kanë agjëru të Ramazanit, por i kanë agjëru vetëm disa ditë. Po i pyeten në ditën e Bajramit të gjithë do të deklarojnë dhe do të nënshkruajnë se në, në Ramazanin tjetër krejtësisht do të jetë ndryshe, etj, etj, andaj tash ka ul momenti. Hajde, fillo shfrytëzo rastin. Hojm pika shkurtra, besimtor, të shkurtra besimtar, cilat do të konsumojnë me besimtarit në Ramazan, edhe a rekomandohet çaj me pas një plan program konkret? sa so kam fol, sa so kam lexuar shembull Kur'an, me kanë me mot kontakt ose diçka që më shfrytzon maksimum këtë muaj që veç zot pak do të thoni kod ditë numëruar. Avrar ditë as se ke jetë hoxhën për më pyet për pika të shkurtra. Jas <laughs> pyetja jote nuk është për shkurtimisht se kjo çështja e programit në Ramazan është në fakt ndoshta menaxhimi më i mirë që bëhet në jetën e njerëzit. Në, në fakt çdo ditë jetës duhet ta kemi e, me program. Ditën kur ti zgjohesh dhe të thuj kam 100 punë, a di pse ke 100 punë? Se janë të panumëruar. Dhe në moment kur nuk dim shifër për to, ato mund të jenë 13 detyra, mund të jenë 20 por në moment kur nuk i ke tëra dhituna, për ty janë një cent, për këtë arsye e kemi atë numërën e hiperbolës. Edhe nuk di ka janë nisi. Edhe e shërë që në përfundim ditës për shkak që kanë qenë një cent, ti ke përfundu vetëm tri për ose tyro, se ndoshta nuk e filluas asë një. E, nëse fillon me i rendit, edhe bo një kalkulim shumë të mirë, shumë racional, duke mos i dhonë shumë nga rkes vetës, se nga njëherë ne e bojmë atë programin ditur për Ramazan, e, harujmë që Ramazani ka 30 ditë, po të ishte një ditë ne do të ishim, ishim ekselent, shkelqyër në atë ditë por shka edhe nesër mja është e ti. Ja, unë e kam vendosë të mos flej në Ramazan për mi 4 orë. Ide e mirë është kjo, por është e pa E tani, e nëse ti filan dhe ditët e para kështu, në dhe ditët e fundit që do tjetë maratona më ma e, e më shtrenguar për ty, e, do tjesh më energjik, ti do të flejsh. E ne dhemi kështu, mos e njës shumë me, me, me hëzë, me shpejtësi të madhe, e duke e shpenzu krejt energjin, por mërë vetën me, me nga pak e, program cilën ti mund të realizosh. Dhe e, këtu, si cili ka ndryshimet e veta, dikush din të ledzoj kuran original, dikush nuk din të ledzoj. Dikush dëshiron që të ledzoj libra në Ramazan, regull është edhe ajo, dikush dëshiron pra që e, namazat të ti, ti ti bëj më më në rregull. Ajo që un do t'i kisha thonë çdo njëonit është që namazet të jenë sa më uh, të organizuar, namaz ditore. Nëse ke fal në xhami, mundohu që apet ti falsh në xhami, po të shkosh 10 minuta përpara. Eventualisht të falsh edhe ndonjë rekat nafile ose të ulesh dhe të meditosh pak në xhami, vetë kjo është një adhurim i mirë. Pastaj tek leximi i Kuranit, nëse s'din ta bësh kët arabisht, që është shumë sevap, nuk është pak se vapë ta ledzësh kuptimin e kuranit e respektivisht për këtimin e ti. Pastaj, e, tek aspekti i dordhënjës, shihi të mirat materiale, e, sa jënë që të mjaftojnë ty për veti, për familin të ndë, për fmitë të tu e të njashme, pra kush janë ata që ti i imbikëshyrë, im dhe një pjesë sa mund është ti me, me nda për njerëz që kanë nevoja të caktuara, nuk është fjala vetëm tek të këtë varfrit, edhe pse ne më shumë na na në ndërmend në Ramazan për varfënin e tyre në sofër. Elhamdulillah në popullin ton varfënia e sofrës nuk është shumë e theksuar tashmë. Po kemi varfëni të libra të, të për studentët të dalluar, kemi varfëni ndoshta të laptopit për studentin që e, është në drejtim që nuk mund të lëviz pa një laptop të mirë, ai s'ka mundsi ta është mungesa e mjeteve të ndryshme të punës për njerëzit që po e ka atë mjet, a mund të fitoj vetë. Dhe ne mund të të ndihmojmë atë në këtë pjesë, në këtë E, pra, sa da e ka, ka fusha dhe dyrë shumë të shumë ta që mund të, të hyhet në, në përto. Andaj, e, e duhet të, të, kemi kujdes pra në në organizimin fillimisht programimin e detyrave por edhe në realizimin e tyre. Një gjë që mund të jetë problematike është dëshpërimi në ditët e para. I ka uh, listu diku 20 detyra, i ka kryer vetëm 10, pra uh, në ditën e katërt pesë nuk uh, arrin ta gjej motivin për të filluar fare, jo se dështova. Nuk kam fal mbrëm Taravica, isha shumë i lodhur, Edhe tash me kënd dy taravi, unë mos shkoj më në taravi. Por ku dalzi? Taravi të mos i lën. Taravi të mos i lën, shkoni në xhami, shkoni ku mund të falin më tepër. Ë tash nuk po bëjmë shkputje të tërësishme për jetës së përditshme dhe jetës normale, por edhe nuk po bëjmë atë jetën rutinore të një mëdhët muajve, pa të bëjmë pak në ndryshim në, në këtë qështi. Hoqë mas përfundimit Ramazonit është festa Bajromit do me thonë, apo si po festuot në Kosovë, e cilat janë njërat matë mira në shtë me o festuot, të i posë parasysh praktikat e, profetike? Festimi i bajramit, në në fakti kemi dy bajramit që mund të uh, manifestojmë knasi, gëzim, e, fest, e... prej kategorive të njerës. Njën disa njerës që e, festen e kanë shëndru në ditë mërzije është të vërtet që në ditë të bajramit, dhe njerëzit të gjithë të buhen, nuk funksionën asgjë, nuk punën shkolla, nuk punën administrata, nuk punën e, pra bas firmat private, të gjithë janë afer njëri tjetrit, e, atër të bje në sy që mungon, e që ka vdek gjatë vitit, si të mos, e që ka vdek për 2-3 viteve. Prendrit janë ata që kur do që ti i sheh antar të tjerë familjes nuk ishte ata dhe nëse kam ndej para 10 vite janë që të mungojnë. Andaj shndrohet në një ditë mërzie që në fakt kjo është të gabim. As më tepër jo ne ta ngacmojmë veten. Jo të shkojmë te varrezat. Te varrezat duhet të shkojmë shumë shpesh, por të mos jetë ditë specifike për ne Bajrami për të vizituar të vdekurit. ë Manifestimi te kjo kategori duhet ju themi të jeni pak më më happy çu shtojmë të kjo kategori. E kemi kategori në trinjëve që e mendoj se tash erdi koha për shku në një mbrami muzikore, për shku dikon ku, edhe kjo nuk është vetare. Pra Bili, Bajram... Ja në nuf, kë Bajram Parti, nuk edhi, e di nëse të karone... E, kemi dëgju, pra, këtë, ose... Tash kemi fillu, sidomos për fëmit, e, më ka pëlqy kjo ide shumë, të ketë dhuratat për Bajram. Ndonë se tash fëmit e sotit nuk janë të uritur shumë për ushimet sepse çdo ditë han çokoladë, çdo ditë han smoki, çdo ditë han këto ushime që ne në fëmijërinë ton nuk i kemi pas. Të përdesh me dhe më gzu sa herë kur dikush ta ka dhënë një bombon, çu thoj. Ë megjithat të jetë kjo e specifikuar për Bajram është mirë që ti gëzojmë fëmijët që ta kuptojnë tesha e re e, e veshur për Bajram. E, pra këto do të ishin të mira për kategoritë të caktuara për gjeneratë të caktuara, por e, mos të kalojmë në shfrenim edhe në në prishje të gjitha asaj që e ndërtuam në ditën e, në 30 ditët e Ramazanit, ta prishëm për një ditë në Bajram, duke kaluar pra ë agjerusi 30 ditëve të kthehet natën e Bajramit, ë ose ditën e Bajramit, po them natën në Bajramit, të kthehet i dehur në shtëpi. Kur dëgjon këso raste atë të humb shpresa, për se vapët i ti. Me zisë pas ka që e, të largohet kjo Ramazan, do shtë adhe numrimin e ditve i kam bo, e, shkoj një dit në mbetën në njështë të në dy dit në mbetën në njështë Ramazan nuk është burg, në burg një, njëhen ditët kështu, në shtri kanë numru njerëzit ditët kështu, në kanë betë edhe 5 mujë, edhe 4 mujë, edhe 3 mujë, do më du, du, sepse duhet me dalë për e këti vendit që nuk e të dëshirojmë Ramazan për kundrezisht, e, na shkuan 50 a thua shumë mirë vetëm 25 na kanë mbet. Kështu duhet ta llogarisim. Huaj se si gjithçka që i vjen fundi, po i vjen fundi dhe emisionit. Faleminderit për fjalët e këshilla që i shpalosë këtu. Më ndjer shofshi, faleminderit për ju dhe ju dëshiroj shumë suksese në punën tuaj. Shikues të nderuar, e kishim të ftuar Huaxhin e nderuar, Huaxhin e dashur Muhamet Dermokun, me të cilin falem për muajin e bekuar të Ramazanit. Deri në javën tjetër, mirëmbëjtje.